Ledzimi i shkrimit të shenjtë. Letra e dytë e përgjithshme e Apostull Pietrit, kreu 2. Por kanë qenë edhe profet të rem në popull, si që do të ketë edhe ndërju mësues të rem, të cilët do të fusin fshehur azi herezira humbjeje, duke mohuar edhe Zotin që i bleu ata, dhe duke tërhequr kështu mbi veten e tyre humbje të shpejt. Edhe shumë veta do të shkojnë pas humbjeve të atyre, për të cilët udha e së vërtetës do të shahet, edhe për lakmi do t'ju tregojnë me fjalë gënjeshtare, dënimi i të cilëve prej kohësh nuk vonon dhe humbja e tyre nuk fle. Sepse nëse Perëndia nuk urseu engjëjt që më katuan, por i hodhi në fund të dheut të lidhur me hekura errësire, e i dha që të ruhen për gjyq, edhe nëse nuk kurseu botën e lashtë, po pruri përmbyti mbi botën e të pabesve dhe ruajti Noen veti tetë, këtë predikues të drejtësis, edhe dënoi në humbje qytetet e Sodomës e Gomorës, dhe i bëri hi dhe i bëri shembull të atyre që do të ronin me pabesi, edhe shpëtoi Lotin e drejt, që hidhëroi prej sjelljeve të ndyra të pabesve, sepse ky i drejt duke ndenjur ndërmjet tyre, vuante ditë për ditë në shpirtin e tij të drejt, duke parë duke dëgjuar punët e tyre të palishme. Zoti di të shpëtoj nga ngasja të përkushtuarit dhe të shtrembrit t'i ruaj për ditën e gjyqit që të mundohen. Edhe më tepër ata që shkojnë prapa mishit me dëshirim dyrësie dhe nuk përfillin pushtetin, janë guximtar të vrazhdë dhe nuk tremben duke sharë pushtetet, ndërsa engjit që janë më të mëdhej në force në fuqi, nuk sjellin kundër tyre gjykim blasfemues për para Zotit. Po këta si kafshë natyrore pa mend, që kanë lindur të kape në lakët e shfarosen, flasin keq për gjëra që si din, edhe do të humbi në prishjen e tyre, duke marë pagën e padrejtësis. Ata e quajnë për kënaqësi shturin e përditshme, janë të njollosur e të fëlliqur, gëzohen me mashtrimet e tyre, kur hanë e pinë bashkë me ju. Syti kanë plot me imoralitet, edhe nuk pushojnë së mëkatuari, gënjejnë shpirtra të paqëndrueshëm, kanë zemër të ushtruar në lakmime, janë bi mallkimi. Duke lënë udhën e drejt u gabuan, e shkuan pas udhës së Balamit, birit të Bosorit, i cili deshi pagën e padrejtësis, por u qortua për paligjësin e ti, sepse një kafshë pagoj, duke folur me zënjeriu, e ndaloi marrëzin e profetit. Këta janë kroje e pa ujë, re që shtyen prej ere të fort, për të cilët është ruajtur errësirë e zezë për gjithë jetën. Sepse duke folur fjalë shumë të mëdha kotësie, mashtrojnë me dëshirimet e trupit e me ndyrësit ata që me të vërtet shpëtuan nga ta që e shkojnë jetën në mashtrim, duke u premtuar atyre liri, ndërsa ta vetë janë robër të prishjes, sepse prej ati që të mundet ndonjë, këti i bëhet edhe robë. Sepse ata që shpëtuan nga ndyrësit e botës me anë të njohjes së Zotit dhe shpëtimtarit Jesu Krisht, nuk ngatrofshin përsëri në këto dhe të munden, gjendja e më passhme atyre bëhet më e keqe se më parshme. Sepse më mirë ishte për ata të mos kishin njohur udhën e drejtësisë, se sa pasi e njohon të kthehen nga porosia e shenjtë që ju dha atyre, edhe u ngjau atyre ajo që thotë vërteta e proverbit, qeni u kthye në të vjellat e ti, dhe deri pasi u la,
o zgârie năluț. Nga lezimi i shkrimit të shenjtë, ndoqët, letra 2 e përgjithshme e Apostull Pietrit, kreu 2.